Hadi be Alçın.
Ai, rápido, rápido. Viga, caralho. Ai, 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 ai. Olha que merda, tem olha que limposa. Rata, tchau, truia. Rapo. Ai, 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 Fercão. Ó, Fercão. Olha, olha. Ai, ali. Bravo. Seia. Ai, poxa, te amore. Isak, che, hey, Isak. Che. Bravo, Nick. Bravo, Joe. Hadi, hadi, che. Hadi, Andri. Hadi. Git, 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 git. Hadi, hadi, hadi. Hadi, Andri. Pas. Pas. Andri. Che, more, hip, padi, dati, me, pa, fall. Je pe topi në rëndë. Mirë opi topi, qëka e ma pa njërë me po falë. Ate, godite për të të në. Godite në. Hajë. Ma farë, ve, ma nalë. Shire, në se e më, da së në topë se. Për në bërë së topë, pas pa njërë dhe shumë në rëzë. Shumë në rëzë. Për jepe me topi, qëka edhe falë një, pa një rëndojnë. Kim pa njërë dhe më. Po çajra ata po. Ja vati me të lëndu. Jep liro, çka çka ti pjesë. Sa më shumë çel. Hapu, hapu. Hapu, ani, ani te un, ani. Ani Kurisha. Valan nikse ne kein. Stadion. Valan, kein në stadion e vija ku. Ik vikit. Oh, çani ki. Hajde, fast mi. Hajde! Bravo, Anik! Hajde! Njani, njani! Luj, bre! Luj, bre, ki refer, si refer te! Hajde, te! Anik, Anik, Anik! Hape! Pas mirë! Pas mirë! Drini! Pas mirë! Po shumë gus! Hajde, stupi! Hapu, hapu, ata, hapu! Qianik, qianik, qianik! Hajde! Hajde, hajde! Hajde, hajde, provaj! Pas! Bravo, bravo! A bedin! Pas, ata, bedin! Qatë, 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 qatë
Kaptajtar, kaptajtar. Eke, eke. Bravo! Olan! Para! Patal bir deki ya, abi acil. Çay yok, para. Sen hafif kuştun, bir türlü. Haydi Süleyman. Bravo. Paf al, ne tam sana bir paf al. Alo. Deli, deli fıstık. Bomboş gibi bre,
Hajde, vazhdo. Hajde goli. Si u ne, u ne. Hajde re. Ja ću. Hajde, ej, Bani! Alman! Prit jaş! Bani! Tar, ej, el diyan! Şov! Hajde, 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 Sülmü, Alman! Go! Hadi Bani. Hadi bir at. Hadi hadi izliyor. Hadi izliyor. Hadi. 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 Bravo. Süper. Hadi Sabi. Buyur. Çat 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 Karlin. Blok, blok servet. Hadi servet. Bravo. Hadi. Dreç ya bre. Orlin. Anne, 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 anne,
desnik, ceti, prit, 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 prit. Mujo, koncentruj, ej. Pisnik e kësën. Hajde, kje se e parë. Ja, falan, ni är breda, falan! Hajde! Hajde, hajde, hajde! Hitt pass, hitt pass! Mellytar, hajde! Mellytar! Hajde! Hajde, jag är lär! Hajde, lär! Jag får! Hajde! Pass! Hape, pas, jashtu! Hatap! Njëm lejtar! Pisnik, hinë edhe ti! Bravo, tale, tale! Oh!
Kush ke veti? A ki instruj? A dava ke velëçk. Qisht nga? A dhe që ti në gjizum po. Ti? Hajde zemë. Hajde, trojki. Hajde, ulek qo. Stegi, kopački. Poškajam šandala! Oh!
Trener Aniki tu ka vra. O trener. Ama Aniki u ka vra. Së në të ecë. Let's go!
Hajde, Aško. Osum. Hajde. Hajde. Serve, serve, serve. Serve se. Hop. Hajde. Hajde serve. Hajde. Ma kadar. Ja. Ja, ja. Hajde. Hajde. Hajde kape, Hey,
Haydi! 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 Hayd